është hapur në fier zyra rajonale e Komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi. Vetë Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, Robert Gajda, gjatë fjalës së tij, është ndalur tek qëllimi që ka hapja e kësaj zyre, i cili konsiston në ndihmën ndaj qytetarëve, sidomos grupeve në nevojë, grupeve vulnerabël, jo vetëm të qytetit të Fierit, por edhe të Lushnjës e Vlorës. Qëllimi i zyrës është që vitë gjitha të ndihmojë qytetarë, sidomos grupe të nevojë dhe grupe vulnerabël, jo vetëm qytetit të Fierit, por edhe qytetet të tjera, Lushnjës dhe Vlorës, me qëllim që ato të marrë në zgjedhje sa më të mirë situatën e tyre, që mbledhen kryesisht me trajtime pa barabarta apo një diskriminim, por nga ana tjetër edhe për të ndihmuar institucionin, që t'i kujtojë më mirë, apo t'i jetë më të ndjeshëm ndaj drejtave qytetare, në ofrimin e shërbimeve të tyre, në cilësinë e ofrimit të shërbimeve, t'i jetë më të kujdesshëm, sidomos mbledhjen e parimit të barazisë, dhe të mundohet që t'i japin njëra shërbime në mënyrë të traqshme, por edhe mbas nevojave të qytetarëve. Gjatë ceremonisë organizuar për hapjen e kësaj zyre ka qenë i pranishëm edhe prefekti i qarkut Fierit Baki Bala, i cili ka theksuar se funksionimi i kësaj zyre do t'u vinë në ndihmë qytetarëve, duke mos e cilësuar thjesht një pikë kontakti. Shqiptarja nga diskriminimi nuk është vetëm thjesht një pikë kontakti me qytetarët, por unë mendoj që do të kthehet dhe me zonën që është këtu, të patur kontakte të vazhdueshme me qëllim që struktura që ndërron këtë oligosisht gjeneratore. Duhet që ajo zgjidhje që jepet qytetarit, ne duhet kemi si thua ato fitek për qëllim që të ndikojmë në struktura, të ndikojmë në fundin tek shoqëria, sepse problemi me diskriminimin është jo më thjesht çështje në zyre, por është shoqërisë përsi, është dhe institucioni për të tekë qartë, për të koordinuar me gjitha strukturat dhe grupe ndryshme interesi me qëllim që të ndikojmë. Zyra rajonale e Komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi ndodhet pranë zyrave Adisa në Fier, e ndërsa veprimtaria e Komisionerit realizohet nëpërmjet shqyrtimit të ankesave të subjekteve që pretendojnë se janë viktima të sjelljeve diskriminuese apo që e nxisin atë, jo vetëm nga administrata publike, por edhe nga subjektet private.